dhe për to besoj se jam shprehur qartë në mënyrë koherente dhe vazhdueshme, por edhe përmes padisë që bëra për ligjin për shkatrimin e teatrit në gjykatën kushtetuese, pa ajo që na shqetëson më shumë është ky teatri i madh politik absurd, i cili kërcënon që Shqipëria të dërmoj çdo mundësi për të çelur negociatat në 17-18 tetor. Prandaj edhe i herë bëj thirrje të gjithëve, në mënyrë të veçantë të tre artistëve, të japin fund të absurdi, të marrin masa për zbatimet vendore në 13 tetor, sepse qytetarët shqiptar kanë nevojë të kenë qetësi, të kenë normalitet, të kenë një qeverisje vendore të liqme dhe legjitime, dhe po kështu që garanton llogaridhënie për gjitha shqetësimet e tyre. Sigurisht që 13 tetori dhe zgjedhjet 13 tetor për zgjedhjet vendore nuk besoj se zgjidhin gjithçka, por ky është detyrim ligjor dhe kushtetues i pa shmangshëm. Në radhë të parë është detyrim për kryeministrin që të heqë dorë nga presionet dhe shantazhet ndaj gjithë institucioneve të tjera, duke penguar zbatimin e këtij dekreti, dhe padyshim është përgjegjësi e gjithë të tjerëve të bëjnë gati për të marrë pjesë në zgjedhjet vendore të 13 tetorit. Po kështu sot unë kam formalizuar dhe një letër drejtuar sekretarit përgjithshëm të OSBE-s që vizitoi dje Tiranën, por edhe kryetarit radhës të OSBE-s, ministrit jashtëm të Slovakisë dhe presidentit të asamblesë parlamentare të OSBE-s, meqense Shqipëria përgatitet për të marrë kryesimin e OSBE-s vitin e ardhshëm, dhe ky është një moment i rëndësishëm dhe historik për të negociuar me të dyja palët këtu për arritjen e një zgjidhje sa më të shpejtë në ditët që vijnë, pasi nuk kemi kohë, jo vetëm për të parandaluar për shkallëzim në mëteshën të kësaj situata as pak të favorshme për gjithë qytetarët tanë, por edhe të padenjë për një vend i cili duhet të jetë një shembull në kryesimin e OSBE-s për çështjet e zgjedhjes, të zgjedhjeve të funksionimit të institucioneve demokratike dhe të kontribuojë për rritjen e sigurisë në të gjithë hapësirën e kësaj organizate jashtëzakonisht të rëndësishme. Do të thotë president se ka një blokim të tjera institucioneve që ato tre lokale që ato tre qytetore. Prandaj kam insistuar prej shumë kohësh për një dialog të qëndrueshëm politik, jo për diversion, jo për demagogji, se ky lloj dialogu nuk i duhet Shqipërisë, por për marrje përgjegjësishme nga të gjitha palët në mënyrë që të rivendoset normaliteti i funksionimit të institucioneve, i demokracisë në vend dhe i kosisht që të funksionojë kontrolli dhe balanca midis pushteteve të ndryshme dhe mbi gjitha llogaridhënia. Sot kemi parlament që nuk e llogari para askujt, i shumicë që kontrollon gjithçka. Sot kemi një situatë jashtëzakonisht kaotike në të gjitha drejtimet. Kjo është përgjegjësi e palëve politike në vend. Asnjë nuk mund të shfaqësohet, sepse edhe opozita i ka pasur gjitha mundësitë për të parandaluar me propozime me këmbën në tokë dhe të përgjeshme shumë nga këto marrëzit që kanë ndodhur në drejtim të përparimit të skenarit të qartë të kapjes së gjithë institucioneve në vend. Shqipëria nuk mund të eci në dy rrugë që nuk takohen me njëra tjetrën, të paktën hapur ose publikisht dhe në interesin e qytetarëve shqiptar, që janë rruga e kapjes së gjithë institucioneve nga një anë, në mënyrë tërësisht jo demokratike, dhe rruga tjetër ajo e delegjitimimit të gjithë institucioneve. Ne jemi një vend dhe kemi nevojë për një rrugë përbashkët që është rruga e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që është vullnet i gjithë qytetarëve shqiptarë dhe që
duhet dy palët të tregojnë përgjegjësi për të mos e cënuar më tek të vullnet. Faleminderit.